Spitalet në kolaps, dalin kundër vaksinimit të detyrueshëm mbi 10.000 punonjës shëndetësor, zbarkoi në rrugë, në Greqi hyn në fuqi ligjëri, kush nuk vaksinohet ikën nga puna. Masat e re anti-Covid që janë vendosur nga qeveria greke kanë hyrë në fuqi ditën e djeshme, ku të gjithë punonjësit shëndetësor që nuk janë vaksinuar do të pezullohen nga puna. Sipas mediave greke janë në rreth 10.000 punonjës të shëndetësisë që janë ende të pavaksinuar. Pjesë e spitaleve të rajonit të qendrave shëndetësore dhe duke qenë një pjesë jetike stafit pleq. Dhe siç parashikon ligji për vaksinimin e detyrueshëm të punonjësve shëndetësor, punëtorët e pavaksinuar do të përjashtohen nga puna e tyre, si për mbrojtjen e tyre ashtu edhe për ato të pacientëve që trajtojnë. Nga ky vendim do të lindin mira boshllëqe në sistemin shëndetësor, të cilat do të regjistrohen me saktësi në 48 orë të ardhshme dhe mbulimi i tyre do të jetë një nga çështjet kryesore në menaxhimin nga Ministri i Shëndetësisë Thanos Plevris. Zbatimi masës së pezullimit për punëtorët që nuk janë bindur të vaksinohen shënon hartimin dhe dërgimin e qindra dokumenteve për qarkun shëndetësor tek punonjësit e shëndetësisë që sot. Shërbimet kompetente të strukturave shëndetësore janë në thëngjin të nxehtë dhe se si shpaloset plani, si do të hiqen të pavaksinuarit dhe si do të mbushen boshllëqet sa më shpejt jetë mundur. Në të njëjtën kohë parashikohet hyrja e stafit të ri të vaksinuar me kontrata 3 mujore, por edhe caktimi i shërbimeve të caktuar të strukturave të sektorit privat për aq kohë sa të jetë nevojshme. Dhe meqense programi vaksinimit nuk ndalet, atyre që vaksinohen me kalimin e kohës, por menjëherë brenda 24 orëve të ardhshme u jepet mundësia të kthehen në postin e tyre 14 ditë pas dozës së parë.